Në fakt, ne duke ndjekur filmin, pam më kishe një pjesë të bukur atje të narratorit, i cili na paraqeste ato pamjet shumë interesante të filmuara nga vlezrit Manaki, dhe në një moment thoshte, as vet vlezrit Manaki që filmonin, as vet subjektet e tyre, nuk ndiheshin ose nuk kishin në një përkatësi kontare. Të tillë kanë qenë vendet e Ballkanit realisht në nën perandorinë otomane, ky identiteti kontar i dobët ka qenë vërtet? Mund të flasim për dy regjistra. E para, perandoria osmane, para se të ishte osmane apo islame, ka një fjalë që thuhet është perandori. Dhe duke qenë perandori, është ngritur dhe është zhvilluar në ato ligjësi që janë zhvilluar dhe perandoritë e tjera. Kështu që në një regjistër, jeta e përditshme në për qytete, në për qendra urbane, është realisht ashtu si që të regojnë. Dhe pak ndihej kjo frym, përderisa elitat përgatitën projektet e krijimit shtetave nacionale. Madje unë do them, për te elitave ishin projektet e fuqive të mëdha. Dhe do të evidentoja, veçanërisht duke filluar nga shekulli 18, rolin e Rusisë në Rusia deshte të çante perandorinë osmane dhe të dilte në ujrat e ngrohta, dhe Ballkani ishte një nga vendet ku mund ta xhan. Dhe karta e ortodoksisë fillimisht ishte karta me cilën luajti. I vetmi vend që Rusia nuk mbështeti në Ballkan në projektin nacional ishte Shqipëria. Kjo që duhen vend në një jetë reale ashtu, sepse ato ishin perandori dhe lëvizja ishte shumë e lirë dhe mjaftonte një kartë identiteti siç e kemi sot ne për qarkulluar lirshëm nga Shkodra në Yemen dhe nga Gjorgjia në Algjeri, apo deri në... Unë i kam parë dhe i kam përkthyer këto dokumenta, qoftë për popullsit muslimane, qoftë për popullsit jo muslimane të çfarë do lloji që të ishin pjesë. Kur vjen puna pastaj tek elitat dhe tek projektet e mëdha që ndryshuan botën, atëherë edhe realiteti ndryshoi, ashtu si ndryshoi edhe me luftën në Bosnjë, dhe me luftën në Kosovë, dhe me realitetet e tjera. Ky debat në fakt ka vazhduar këto 20 vitet e fundit të shapur dhe është mbyllur në fakt shpejt e prekej dhe në dokumentar si duhet parë trashëgimia jonë në perandorinë otomane, është një gjë që duhet parë. Nuk është vetëm puna historianëve dominante për të njohur këtë periudhë, edhe gjuhëtarëve, antropologëve, etnologëve, gjeografëve, e studiuesve të historisë urbane. Pra, duhet vënë e folkloristëve, edhe duhet njohur me të gjithë dimensionet e saj. Ne thash, nëse këto popullsit e krishtera të Ballkanit kanë një arsye për ta njohur këtë periudhë, ne për këto ndryshime dinamike që Shqipëria psoi dhe populli shqiptar psoi gjatë kësaj periudhe, kemi edhe më shumë arsye për ta njohur këtë periudhë, sepse kemi një më e pakta një popullsi muslimane, e cila mendoj se është edhe sot dominante, nuk e di se në çfarë përmasa, por që kjo është pasojë e sa periudhe dhe që kemi shumë pika kontakti dhe me lindjen dhe me perëndimin. Kështu që në këtë kuadër ne kemi shumë për të bërë.